وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. My sins are like the highest mountain. My good deeds are very few. They're like a small pebble. I turn to you, my heart full of shame, my eyes full of tears. Bestow your forgiveness and mercy upon me. Ya Allah, and blessings on the final prophet and his family and companions and those who follow him. صلى الله عليه وسلم. Thank you.
عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل عدوانا وظلما فسوف نسليه نارا، وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله بعضهم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون، والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واحجروهن في المضاجع واضربوهن، ولا تبغي عليهن سبيلا، إن الله كان عليما حكيما. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله، وحكما من أهلها، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان غفورا رحيما. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام السلام المؤمن المهيمن سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض
فهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه وشداء والكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراه ومثلهم في الانجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفار وعد الله المؤمنين صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون فالذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نحمدك يا أرحم الراحمين بأنك سددت لهذه الأمة حافظا من حفاظ القرآن وراعيا ليرعى رعاية القرآن، وكما نرجوك يا ربنا أن تعطي له الصحة والعفو والآفية في هذه الحياة الدنيا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم بحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فأغثنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم زيننا بزينة القرآن، اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا بكل سورة سلاما وبكل جزء جزاء وبكل آية استعاذة وبكل كلمة كرام. اللهم علمنا منهما جهلنا وذكرنا منهما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وارحمنا بالقرآن العظيم فإنك عفو كريم. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا غفرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها لنا يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلم واختنز إيماننا. اللهم من أراد للإسلام والمسلمين خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد للإسلام والمسلمين غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر ومزقه شر ممزق. اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة أعمالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا يا رب العالمين.
اللهم بلغ وأبصر ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه بعد القبول منا، هدية واصلة إلى روح نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، إلى روح أولادي وأزواجي وأصحابي وأتباعه إلى يوم الدين، وإلى روح أبائنا وأمهاتنا، وإلى روح إخواننا وأخواتنا، وإلى روح أبنائنا وبناتنا، وإلى روح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وجزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في مختم كتابه بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، صدق الله العظيم. ويقول المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم: أشراف أمتي حملة القرآن. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فلم دريم تقديم تتاكل متب الله جل شانه جل جلاله باج أمشير الله جل شانه وشوشك المعمد عليه الصلاة والسلام بفاميلة نتيد باستر بشوك يتيد بتنجيد حتى تتس بتنجيك بروب نتيد ديرن نتيد قيامت تندرس الجماعة تصبر فردوة من دوال حفظی که حافظ کاشم حافظ یتمیر رحیم حسانی اون دو تیاب دیسا تغانا تشکورتا نلیدی نه پروسیدور سی کارن ریل اون نلیده می حافظین ری. e pastaj muftiu i muftinis bashkë sfetare islamit kuptos për fikrin e një sati një kohësisht edhe si një koqir i këti të bimi do t'i përshëndes një safir në lidhje me atë qështash. Për para nesh ne kemi Hafiz Jetmir Rahim Hasan, i lindur më datë 10 shkurt, 2002, 10 vjeçar, në fshatin Përshevs, komuna e Tearës. Hafizin e fjallë me hifzin ka filluar me datë 13.6.2011, ndërsa ka mbaruar me 10.6.2012. Do me thamë, për një vjetë, po ma pak se një vjetë, 3 ditë, Hifzin e filloj dhe mbaroj të Hafiz Efendi Islam Aslani. Kurse provimit ju nënshtrua para Komisionit Muftinis Bashkësisvetare Islamet të Tetovës. Komisioni në përbërje. Hafiz e ju për fëndi se mani. A jo mund. Pra ta më vjen pak si randë për këto të dhona duhet të jemi. Si kryetari komisioni.
Antar Cemil Efendi Mehmedi është referent i arsimit fetar para muftinisë masis fetar e islamet. Do gjithashtu edhe Idris Efendi Idrizi, gjithashtu referent muftini e masis fetar e islamet e të tokës. Provimit ju në nështru me datë 11/12/2012. Hafizit në fjalë ju shtruan më tepër se 900 pyetje në mënyrën zigzake. Donjëherë fillim të faqes, donjëherë në fund faqes, donjëherë në mes të faqes, donjëherë krejt faqe, donjëherë edhe më shumë faqe. Dhe pasi që ju në instruën ta pitje, komisioni në regjistrin e shënimeve që merë për hafizat, më në fund, komisioni nuk gjeti asë një negativ. Do me thonë, ne kemi pas edhe raste tjera, por në çdo rast kur nuk kemi pas negative, ashtu komisioni jo të shënoj në atë regjistin, por kështu kemi thonë, ja një negativë ose di negative, sa mos ta prekë si një keqë. Të shkërqishëm o super të shkërqishëm. Në fund, në nuk mbetet asë gjënë tjetër, vetëm se avizit të rritë. Ti të shirojmë sukses në të ardhe, sukses në dhënjët e diturive, islame. Në të gjithë atyre që kanë dhënë mundin e tyre që ne sot për para bëjmë këtë promovim të Hafizit të ri, Allahu Gjellëshanu më dhëllë dhe lalu hut i shpërblime, shpërblimet më të mëllaja që i ka madhëria e ti. Që së merë fjallën, prej me e kaqë, nështë e zgjatë atë pak. Salamu alaikum, shumëtullam. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yekulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabi al-kareem, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun, sadaqa Allahu al-azim. Wa yakulu al-Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, ashrafu ummati hamalatu al-Qur'an, sadaqa Rasulullah fi ma qala aw kama qala. Të nderuar kolegë xhallar, të respektuar musafir,
11 gjemat vlezër dhe motra në fillim më lejoni që përshëndes me përshëndetje në ngrohtë islame Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh paqja, mëshira, rahmeti dhe begatit Allahu Gjeleshanu më qofshi mbi ju së diti për mu personalisht më shumë rëndë si një koqir dhe si katundar i këti gjematit të e pas hoxhallar eminent të e pas musafir të flasë. Por një kohësisht ndije dhe knasi dhe privilegj që sot në fshatin ton tradicionalisht të ndijim një gzim njëherë familjar, fshatar, po dhe si popullatë islame në tërsi. Për atë, unë para se them disa fjalë lidhje me këtë munasebet, do të ndaj këtë biset në fillim me përshëndetje të i përshëndes musafirt, pastaj do t'ju apëm ka një fjalë përshëndetse disa musafirë për shkurtimisht, dhe në fund do t'a rumblaksem këtë meqlis me një fjalë përfundimtare edhe do t'qua me t'falim namazë. Në fillim më lejoni që në emër të muftinisë të Tovës, në emër timi personal, në emër të familjes sa afizit të ri, po njëkosisht në emër të fshatit, të përshëndes prezencën, do të filluaj prej në majtë, se tradita islamet filluajt për prej në gjartë nështë, po unë do të filluaj për arsye se në majtë e kam hoqën e respektuar, muhafidin, trevat tona që është i njohur, Hoxha Efendiu, Mahmud Efendi Aslani që është prezent tonë e përshëndesë. Gatë Hoxhës me njëherë është ndërë për ne edhe knasi edhe për fshatin që prezent gjindet në këtë munasebet, bashkë njëriju adekuat që është për këtë gjë, është drejtori i qendrës kulturore të Kur'anit, apo si quhet atje për në Shqipëri, Tiranë, Fondacioni i Kur'anit, pëndryshe është nga Irani, është hoqë që respektuar, në fund të dhe ti të t'japë një përshëndetje, t'i përshëndet të gjematin, ka artë edhe pri pramu të ku, edhe i lemrova se kemi një doa t'hipsit dhe me qështje, se o qëtë profesion që e lungë këja tje. Kemi hoqën nga Kumanova, imam Zvicër, kemi hoqën nga Shqipëria, Ahmet Efendi Kala, Hafizin, por përshëndesh përshëndesëm edhe ambasadorin, në Zvicër, ambasadorin e Republikës Maqedonisë, që në ka gëzu sot në këtë tobim, tonin. Hoxhallarët atje pa ke efendiu në imamin e pashës, a ke efendiu në imamin të artës, pa një kërësisht edhe kretari konvenit përshësit islame, që që pli efendiu në edhe me rapo, pa atje në gjohë që merë një buës, është ditë mirë efendiu nga Shqipëria, edhe atë e përshëndesën. Mulla Asani nga Rëshua Radusha, arbin efendiu, është mensur efendiu nga Odri, pëndryshe imam në Leverkuzën, edhe u gjallarë tuan imamat në realitet apo së Ramadani më Shabani, për kemi edhe plakin e Katundit edhe dalëm këne një në gjatë, thash, e kam kryu imamin Hafiz Ejub Efendiu, Zëgjeria Efendi Bajramin, Hafiz Islamin është muhafidi i Hafizit të ri, është edhe koordinatori i imamve të Zvicrës, Rejane Efendiu, Të apëzlarë të ri janë, edhe ati hoxhavarët, imam i Shqipëqovës, edhe është përfaqësusi i medreses të shtipit. Edhe kërkuj falje ndoshtë të dënjo që se këmë përshëndet, por edhe një ere, një mën të muftinist, një mën të timi personal si mufti, një mën të gjithë dhe amdi efendiu që në erë, të gjithë dhe ju bujë të shëruj minutat të këndshme në këtë manifestimin tonë. Pra edhe njerë kërkuj falje ndoshta do një që i këmë haru, por si dhe qoftë, qëllimi johën është që ne, alhamdulillah, sot gjindemi në këtë topim, këtë knasi të madhe. Atëhere, fillojmë me përshëndetje me njerë, urdhno nga Shqipëria, me të fendiu një të tre fjallë një përshëndetje, këtë papa do të fillojmë me rratë të gjithve, vetëm të shumë ma shkur pak të sa fjallë, se kemi mosës gjatë, urdhno. Bismillahirrahmanirrahim. Në emrin e Allahut të gjithëmëshirshëm të mëshiruesit, falenderojmë Allahun Zotin e botrave,
mirësi dhe bekimet e tij qofshin mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë ata që ndjekën dhe pasojnë rrugën e tij deri në gjykimet. Allahu të lutem me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta që hafizin e ri dhe hafizlerët e ri të ndihmojnë në këtë rrugë që të jenë prej atyre që Kur'anin e lexojnë vazhdimisht dhe që Kur'ani të udhëheqë jetën e tyre dhe që Kur'ani të jetë udhëzim dhe orientim për ne të gjithë sepse është ky Kur'an pa jemi ne si ummet. Allahu xhele xhelalu e ruajti këtë Kur'an dhe në ruajtjen e tij Zoti na ka ruajtur neve si musliman. Kështu që sa më afër Kur'anit, sa më pranë Kur'anit, sa më shumë punojmë dhe ta vëmë në jetë Kur'anin, aq më shumë do të jemi lart si ummet që deri dje ota na shifte nga poshtë lart e duke lënë Kur'anin mas dore dhe mas shpine. Tani po e shohim ne botën nga poshtë lart. Është kënaqësi dhe ndjehem shumë mirë sot që ndodhem këtu në mesin tuaj. Falenderoj mëftijun dhe jam shumë i kënaqur shpirtërisht që pash dhe Muhafiz Mahmudin, për cilin unë kisha dëgjuar shumë dhe falenderoj Zotin i cili më mundsoi ta takoj. Lutem Allahun që t'i ndihmoj Hafizët, t'i ndihmoj të gjithëve. Edhe lusë Allahun që ta vazhdojmë këtë rrugë të bukur madhështore që është Kur'ani, rruga e Kur'anit që të na çojë Zoti xhelal xhelaluhu në ato lartësi që ka pas ky ummet përpara se të harronte Kur'anin. Allahu i shpëlbej. Selam. Faleminderit me çfarë vendi po erdhi në timon betër më nis. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين من دروار مفتي مفتنيس باشتيس فتار إسلام تونة دواف اللي فكرية فنديو من دروار كوليك وجلال مسافير قادي اختريبة اتروي الشتارة من دروار كوليك وجلال تبرانيشا بالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Falenderoj Rahim Efendiun dhe organizatorët e këtij manifestimi që më bën një festë të tillë që dëm të marr pjesë në këtë tubim madhështor, edhe pse për mua është hera e parë që marr pjesë në një tubim të madh. Nuk do të them vetëm madhështor, se është më i madh se madhështor. Për atë se sot si të shoh para meje për para neve që të tunë ja fësë këti 10 vjeçar në këtë moshë, ja bëjshë a fësë dhe në Koranit, është shumë mundi malë, por Allahu të rëshanë ka dashë që këtë lule të nëzjerë para neve sot këtu. Ky fëmi që është para neve sot, është gëzim për babën, për nanën, për prindërin, por këtë gëzim sot së bashkë për babën këtë. Por ky fëmi që është para neve sot, më bënë mu si punonjës në rrugën e Davetit, ku punin e Düsseldorf të Gjermanisë, që unë akoma edhe më i vendosur të jem në punën timin. Dhe kjo më vë të garantohen se, me të vërtet, Allahu Gjellesha nuk e garanton këtë fejë. Nuk të kallet dhe ojëllarë e dërës të une, të dinë ma shumë se une, edhe ma mirë se une. Por me sa jam i njohër se Allahu Gjellesha nuk, para se me ardhë kja meti, dhe të ngreje ilmin, dijen, Kur'anin. Nuk dhe të ngreje Kur'anin si liber, se ndoshta në fletushka, në letra, Kur'ana, mushafa, do të kese shumë, por Allahu Gjellëshanu të tipat të ti, të hafëzlatë të ngrejë, nuk do të kese. Pra, deri sa këta dhe të vazhdojnë, të apojnë hafëzlëpën, Allahu Gjellëshanu ka ta mbrojë të fejë. Shalë Allahu Gjellëshanu të jemë një jetë të lumëtur, një jetë të mirë, emrin e kishte jetë mirë, Allah jetë ashtë jetë të mirë, inshallah, në rrugën islamit, në emrin tim personal, dhe në cilësit e përfaqësuesit të Unionit të Qendrave Islame Shqiptare, në Gjermani dhe në emër të kryetarit të saj, Ibrahim Salahuddin Efendi Ibrës, unë e uroj së pari Rahim Efendiut dhe imamit e kësaj xhamis dhe familjes Hasani dhe fshatit për shef dhe miftinisit e tovës dhe gjithë umetit ja uroj hafëzdukën e ri, Allahu të rëshanë dhe ashtë mirë në dunja edhe në ajetë. Selamu alikum. Falënderoj.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن دروار مفتوح تدروار مسافير وجلار ميتش لشمير تإسلام في على صلى الله عليه وسلم عليكم ورحمة الله وبركاته. Shumë zërasni që në emër të Unionit të Imamëve Shqiptarë në Zvicër, që uroj për këtë gëzim të cilin po e ndajmë sot së bashku, duke nisë që nga hoxha i ti, thot Hafiz Islami, cili ka dhënë kontributin për atë që ne sot t'i heqim erë kësaj lulje këto, po ashtu dhe familjes e cila ka patë guximin dhe angazhimin dhe këmëngulljen, insistimin që të vazhdoj hifzin, më të që atë që e nisi Rahmetli Haxhiu, Allah e pas më shiruar atë, a e ka partë në vetur në vetë, se kam mund të di unë, e pas të ka vërshdojrë të këmë forma tjera në budisi pas dhekës të di. Allah e pas më shiruar dhe Allah e gëzaf atë në varë atje, po këzimin që ne ndajmë sot këtu, është pak vështirë ne të përcilin në Zvicër atje, ku edhe një vjesht bine nuk shkojnë të amësojnë fëmive për menjë, që kanë metodat tjera të arsimimi dhe tjera. E kur themi vizitove që në vinë në për qendrat tona, të vizitojnë xhamit tona, themi se ky Kur'an mësohet për mençë dhe Allah ka garantuar mbrojtjen e tij. Në forma të ndryshme, një prej tyre është edhe mësimi për mençë që ka moshë fëmijërore. S'duhet të besojnë. Po 10 vjeç që mëson Kur'anin për mençë është e pakapshme. Për shumë sende për ta jetë të pakapshme. Për të qenë të kapshëm për ta, ndoshta do të pranoj Islamin njëherë, pastaj të kuptoj më mirë. Po sido që qetë, neve na gëzon dhe uroj në emër të Unionit Imam edhe njëherë të gjithë juve, familjen, hoxhallarët, mftinin, edhe hoxhën e nderuar sidomos, edhe familjen e tij, Allahu ju gradoft më të mira, dhëm Zoti që këtij fëmijë t'i jep jetë të gjatë, të lumtur, të mirë, edhe dhëm Zoti që numri i afërsisë të shtohet edhe më të gjerë. Faleminderit. Faleminderit. Zotëm pasadë një ditë fjalë. Selamun aleykum, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju. I nderuar mufti, të nderuar imam, të nderuar bashkëqytetar, unë zakonisht jam mësu të drejtohem diasporës bashkëqytetarëve në Zvicër, mirë për sot falënderimi qoftë Allahut dhe imamit Rahim, mikut tim të nderuar që më ftoi sot në këtë manifestim madhështor. Unë realisht ju them e kisha të kthehem dje në Zvicër, mirë po unë dalja për këtë punë, sepse konsideroj se dita e sot me blenca gjithë mandatin. Unë si ambasador i Maqedonisë kam sjellur një rrisi në Zvicër, pra me marje në mandatit tim, që nga fillimi kam filluar të vizitoj xhamit regullisht dhe të informoj bashkëbetarët tanë për të drejtat e tyre dhe të mbroj të drejtat e tyre, praktik që nuk ka qenë deri tani, dhe do të vazhdoj deri në fund të mandatit. Unë nuk do të zgjas shumë se natyrisht kemi tash edhe namazin e drekës, po edhe njëherë familjarëve të jetë mirë të vogël të këtij talentit të madh, ju dëshiroj shumë shëndet, ju dëshiroj shumë sukses dhe ne krenohemi që kemi një hafiz kaq të ri i cili do të jetë udhërrëfies për gjenerata e reja. Dhe ju imam të nderuar që ju shoh shumë nga Zvicra që keni ardhur këtu, jeni të dhënë një kontribut të madh në Zvicër në prezentimin e Islamit si fe më e mirë e jo si rrezik që mundohet të prezentojnë disa strukture të ndryshme. Pra, ju faleminderit edhe njëherë. Es-selamu alejkum. Dhe ambasador, ju faleminderit shumë. Fjalë më të bukura më duket të i goditë së xhallart ju. Edhe është një kënaqësi për ne këtu. Atëherë jemi gati ka përfundimi, para se të përfundojmë. Tash musafirit nga Shqipëria, për ndryshe nga Irani, është drejtuar i fondacionit të Kurani, specialisht për këtë, edhe kur e ka marrë vesh pramë se ka kështu kështu, e ka marrë pjesë këtë. Edhe të t'japë një fjalë ati, edhe pse ka gjuha, e ka gjuhën Iranit persishte, po të t'flasë arabishte, ju përgjët një utarë. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Selamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Pas falenderimit Allahut të gjithëshëm dhe pas salavatit dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, familja e shokëve të tij, ju përshëndet Islamin. Inshallah kalamu qalil lanehu fi waqt fadilat salat al-dhuhr. Me që mund rasti shumë pak, domethënë pak çaste sepse vjen edhe domethënë funksionon mas mirësinë e namazit.
لم أظن قبل هذا الحفل وهذا الملاقات كان مستوى حفظ ومستوى المحافظين أعلى هكذا في جارنا مقدونيا. Asçim kishte shkundër mend thot që ky nivel kaq i lart i kujdesjes për Kur'anin dhe për hifzin e Kur'anit nuk kishte shkundër mend që do ta gjeja në një vend komshi të Shqipërisë siç është Maqedonia. Inshallah yajib an yakun al ziyarat المسنين بين المقدونية بين الحفاظ المقدونية والقراء والحفاظ الألباني إن شاء الله أكثر. شبيسوي شو تشتوه عندما فان هذا مردانية هي برمية حفيز بيت مقدونيس ده أتوير شو مندون تكابين إيرسن ده ده تونا القرآن شيبري. إن شاء الله شرفتمونا بملاقاتكم في تيران. شبيسوي شو تنادروني ده ده عندما فان هذا برسالة تونا شيبري. ونشكر منكم ومن مفتي لهذا الحفل. يفندرون مفتيهم اسمهس برتا مانيفستيم. ونهدى إليكم فقط هدية حديثا شريفا من النبي العظيم صلى الله عليه وسلم. أنت ضايع شيء فرقيس يا بني دورا دمثان حديث تفجامير صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله العظيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. تفجامير صلى الله عليه وسلم. الحافظ للقرآن العامل به مع السفارة الكرام البارح. أيش نمثل ممورزوس القرآن إذا أيش بنون متى أشت ما نمثل ما متمير السفارة الكرام البارح نمثل ما ما أنجد أمير تعافر تكبر جلشان. يعني الحافظ مع في الدرجات العالية عند الله تعالى. فحافظ كم شكاو كلارت تك الله جل شأنه كان بوزيت كلارت. ونسأل الله لكم التوفيق وإن شاء الله سندعوكم للزيارة من تيران. يلوتم يا الله جل شأنه كنتوا ياب سكسس يلا ثوت هذا يوم يبرسم لما فان هذا تيران. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Atëherë edhe njëherë në emër të temës së mufti, në emër të gjithë kolegëve, i falenderoj të gjithë ta që na përshëndetin me theks veçantë drejtuarin dhe gjithë një ambasadorin për Rozhovarën, nuk them, që na gëzuan këtë manifestim papritëm, i që mosafirë të papritëm, kjo është një krasie e madhe për ne, sidomos edhe të përfaqësuar së Rozhovarë që jenë nga diaspora që kanë ardhë. Unë mendoj se mbas fjalëve të bukura të këtyre nuk ka shumë vend, por patjetër pasi jemi këtë munasebet, atëherë një dy tre fjalë të them në fillim kur fillova. Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu në Kur'an i Kerim në ajetin thotë kështu: Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne me madhërinë tonë e kemi zbrit Kur'anin dhe ne e mbrojmë atë. Do të thonë garancë për mbrojtjen e Kur'anit Kerimit është Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu. Formën, mënyrën, si që kjo të regohet se Kurani më të vërtet një mucize, është një mrekulli, që një fëmi dhe të vjeqarë, kjo ka edhe një tradisë, ta shune pak ndoshta dhe do të mburim, si i pshatit për shefës, këtë kemi traditëne për këtë gjohë se kirjet për një familjes, të them një biografi të shkurt, të hoqës e respektuar, apo së ametit. Më thënë Sërgjishi, rjetë prej hafëzlarve, ka pas djemë të ati, ka pas dy hafiza, hafiz Asani, edhe hafiz Isën, hafiz Isën. Dhe me ta nështë një familje, hoqa i respektuar Sërgjishi hafiz Ameti, diku ka qenë edhe prej patriotëve shqiptarë, në Miratovës ka kumanova, atje është përshkatu, është vëra, kohar në luftës dhe është një prej patriotëve të mëdhej shqiptarë. Më thonë, ne si gjemoat, shpesh here, ndoshta me një aspekt hoxhollar të dojnë se bëmë në disa herë fletë se hoxhollar ka gjenë për përmbetën, jo, hoxhollar gjithë një ka gjenë për përmbetarë, kjo ka gjenë edhe për fejë, edhe për kompë, edhe ka në një traditë shumë bukë. Kështu që Hafizi, rrëtë për një familjes, kështu që gjede baba, i ti, do me thonë, Rahim Efendive, edhe e Dhe zoti që fshati johan për shefca të rifiloje tjesë një startimi i kësaj,
se me do këtë nikua ne kemi stagnuar. Më shpesher e bisedoj, si ka të ndarë, më kom qenë unë në zonës në medrese, në vitet 63-64, unë e fshatin e përshefcës e kom bëri me 20 hafëzlarë. Më zbisedojmë për Muderiza, i qazetri të cilët kanë pasë i qazet, kanë qenë bidhet 15, kanë qenë rëzëllarë i qazetri. Kjo ka qenë me do tëtë për para u folte se fshati përshefës, fshati qepqisht dhe fshati përroj kanë qenë djep i ilmit i hoxalarve. Mirë për fatë keq, një kua stagnoj edhe ne dalë nga dalë për shemë dhe stagnojme dhe kemi mbet të ashtë nivel të ullët. Dhe zotri, inshallah, në këtë tubim që e bëjmë sot, promovimin e këti afizit të ri, në tjetë ki nëzitës për afiza tjerë, për djem tjerë, për medresan tjerë, po, elhamdulillah, ka fillu në përsëri, se ne bukur një numër të majtë të vajzave që tash kemi në medrese, disa beut, tash të fillu edhe ma tepër me afizlar, po edhe me nëzonsi në medrese, se ne ma pjeqet, ma unë edhe observatoni me ma pjeqet, me dhe imomi që dhe nga të njesh ashtë, edhe fshati jetë, po që të qatë i jetë, i nashë i nashë si jetë, mos pranohë. Po dhe, disi më dhe ilminje, nuk dhëmë benzi, po dhe dashë. Zotë i dashë, inshalla, që letë jetë kimuna se vetë sëtë, me do të atë kjo është një gëzimi i marë, ne vlerën kësaj këti gëzimi, këti manifestimi, nuk jeti, drejtore fëndiju që përmendi një hadis, të pejgamberit a.s. Allahu Gjeleshanu, Gjeleshanu, në këto momente, ju lavdrohet edhe me laqeve, se shikni prej robëve të mi, prej njerëzve të mi, prej bive të Beni Ademit, aq të vogël sot e mba në trunin e vetë, në gjoksin e tyre, hifzin, apo lezimin edhe këndimin e Koranit edhe mbajtjen për menjë të Koranit. Edhe njëherë, mos u banoj në emër të im si mufti, në emër të fshatit për shërës, në emër të familjes, edhe njerë një falenderoj të gjithve të cilët jemi mundu, këni nda prej kohës të ujë, në këtë kohët në zetë, jo për të qka tjetër, jo me siguri ka pru këzimi i ujë, dëshira i ujë për ferë islame, edhe të ndajmë këtë zimë së bashkë të gjithë ne, keni urtu me kilometra të lartë, Allahu Gjeleshanu inshallah në shpërblejnë këtë mund që keni dhanë në këtë kohët në zetë, Allahu Gjeleshanu të shpërblejnë inshallah me gjellet. Edhe një herë për hajrë i koftë familjes, për hajrë në koftë edhe si fshatë, si gjemarë, po, më tepër edhe mburemi, për hajrë në koftë edhe si muftinijet e tofës, që më fillim përmenda vojgjën e respektuar, mëlla mund të këndiju në gjithë të javë, ose të pruj, ama në gjithë të javë në gëzon me ka një afis të ri. Kjo është bereqet, kjo është begati, kjo është pasuri e madhe për ne. Dhe në fund, para se të qohemi të falim në madhën e drekës, atëherë sigurisht një ti fjallë, për një fjallë për shëndesë më zëzgjate rëvej me përdiju, edhe pasë saj, të tja shpërtarë të ndajnë për komën, nga vizit të ri, për një plosisht të edhe një bakshisht prej drejtuarit të Fondacionit të Koranit nga Tirana. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa atabin nasi, wa atabin taslim, salavatullahi ta'ala alaihim, wa ala alihim, wa sahabi e zhërin. Në rrimet i gjokshin Allahot, salatet dhe selam i gjokshin të dërguarin e ti Muhammedin a.s. Të ndërruar lezer në emrin tim personal, në emrin e familjes Hasan, në emër të krijetarit të fshatit, në emër të imamit të këti, të kësaj gjami e madhështore, dhe në emër të miftinisët e dalës, me lejoni që t'ju përshëndes të gjithve për pjesë marrje në juaj, në veçanti ata të cilët kam patur ftesa, të cilët janë tëftuar në përmesin tokë, që e kam bënë edhe mund madhështor, i falendroj të gjithë për mundin e tyre, për kohën që kam humbur, enkas për këtë evenimin të rëndësishëm, ndaj nga emocionet të cilët i posjedoj, nuk kam mundësi edhe të flasë, për një gjëgjon mund të them, i drejtojnë shpirtit të prindit tim, se e manet i shkuj në vetë, Allah i shpërbet. E ndeshëm gjëman dhe më në fund akti final i kësaj ceremonie i manifestimi dozimi i diplomës së hifësi Hafizit Jetmir Rahim Hasani
në emër të kryetarit të bashkisë fetare islame të Republikës së Maqedonisë, Haxhi Sulejman Efendi Xhepi, i cili është ushtruesi i kësaj diplome, do t'ja dorëzoj muftiu i muftinisë bashkisë fetare islame të Tetovës, Ali Fekri Efendi Esaki. Lejoni që në emër të Bashkisë Islame të Republikës së Maqedonisë, në emër kryetarit të saj, në emër të muftinisë së Tetovës, në emrin tim, Hafizit të ri t'ia ndajmë diplomën, inshallah ta gëzoje për jetë gjithmonë, jetë një mbrojtës, një kala e fortë e fortifikat islame. Allahu xhaleshanu inshallah ja shton diturin, ja shton ilmin, por familja ka një obligim më të madh tash të tje, po sidomos edhe hoxha i respektuar të cili e ka bëhë hifzin, të ndjekin, të përcjellin, të përforcoje, se si që ka mësu qatë shpejt, edhe shumë shpejt mund të harë. Atëherë, në emër të Bashkisë Islame i urojmë diplomën, ja apëm ja ndajmë, dhe një musaf, një Kurani i Kerim, ja ndajmë, që kësi si kujtim për hifzin, po njëkohësisht edhe prej drejtorit të fundacionit ka një dhuratë një të qinit. Allahu xhaleshanu inshallah këto tubime të këtilla, këto raste i bën dajmi. Kështu ne nuk na gjel kur gjona të çopi ta falim namazin e drekës. Allahu na e pranoft inshallah. Hey, what's up?
وسقانا وجعلنا من المسلمين شاكرين ورحمة الله وبركاته على صاحب طعام الأكلين. اللهم طعمنا من طعام الجنة واسكنا من شراب الكوثر وزوجنا بحور العين. اللهم زد ولا تنقص بحرمة الفاتحة. مسافر تندروار nuk më ngelet as gjë tjetër vetë se t'ju përshëndes dhe t'ju falenderoj për përgjigjen e ftesës. Allahu ju shpërblen më mirë nga shpërblimet e tij. Ndaj më lejoni që në emën tim, në emën të familjes Hasani dhe në emën të bashkësisë vendore t'ju përshëndes të gjithëve dhe t'ju falenderoj, por në një kohësisht t'ja jap fjalën edhe vet kryetarit të bashkësisë vendore të fshatit Përshefs, Daud Shasivarit, pasi që edhe ai ka diçka për t'ju thënë. Surna. Selamun alej. Aleikum selam. Në emën të bashkisë vendore të fshatit Përshefs, ju përshëndes. Përshëndes gjithë misafirët. Po, pasi që neve sot kemi një gëzim shumë të madh, kemi një afës 10 vjeçar, bashkia vendore ka vendosur që t'i ndajë edhe atij një shpërblim. Kurse thrasëm jetmirin të vjetë tamam. Faleminderit. Ага. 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 Ага.